të ndëruar shikues të reporterit Piknet, jemi në Mitrovicë, në të cilin qytet para pak minutash ndodhen një përplasje në kuvendin të nëndekve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, një përplasje e cila eskaloi edhe në grushta mes dy grupeve të cilet po garojnë për të fituar delegatët të cilet do të votojnë në kuvendin e degës së Mitrovicës. Këtu me mua është Faton Peci, një prej pretendentëve për ta marrë degën e Mitrovicës. Me të do të flasim për incidentin e sotëm, por edhe për garën e LDK-s në Mitrovicë. Zoti Peci, ana mund të na tregosh çfarë ka ndodhur sot në Mitrovicë? Për hir të korrektësisë, do të thotë edhe qartësisë të opinionit, unë nuk kam qenë pjesë e këtij kuvendit në cilët ka pas incident, po flasim për në ndegën qendra. Nikosisht deri sa unë po vija këtu për interviu të unë dëgjova që do të thotë edhe në dy kuvende aktualisht që është ka qenë para pa me që të bëhet punimet, është një situatë jo e mirë, flasëm për në ndegën Shqipol, e cila do të thotë po insiston që me mbyll derën edhe me ju mohu antarësise dhe që kanë shprejt dëshirë në vëndajte me marë pjesë në këtë kuvend zgjedorë, dhe nikosisht në fshatin Kqeqi i Vogël, do të thotë kryesia, kryetari dhe kryesia saj në ndege, munges të autoritetit, munges të respektit në lokalitetin prej nga dhinë, edhe të frikësum prej përkrajes të madhe të njerëzve të LDK-s që po demonstrojnë këtë proces zgjedor, kanë vendos me hinë një biruc, një shtëpi me majtë kuvendin zgjedor dhe me anullu bajtën e kuvendit që, është, që ka qene para pon për orën 18 në shkollën e fshatit Shqipërisë. Zoti Beci, po thoni që edhe në tri qendra të tjera ka ndodhur incidente. Realisht ka ndodhur 3 ose 4 incidente në incidente dhe kemi do të thotë mbajtjen e dy kuvendeve paralele. Do të thotë antarësia e LDK-s në Kqeqi të Vogël në Shqipërisë ju ka përmbajt, do të thotë fillimisht ç'është vërtetë është majt deri në orë të vonë është majt konfidenciale lokacionin se ku duhet në bajt kuvendin e ndegës, që është një absurditet i llojit vetë, në momentet të fundit, në momentin kur ata kanë pa që përkrahja, shumica, dërmuese, njerëzve të LDK-s nuk është për me vazhdu me dështimet e kryesisë dhe kryetarit aktual të Lidhjes Demokratike të Kosovës, ata në panikë kanë vendosur të futen në një shtëpi dhe në fund klandestinë të marrin një kuvend zë. Dikush nga antarët ka shkep grushta dhe dikush ka hangër grushta. A keni mujtë me identifiku kush ka qenë iniciusi i këti incidentit të sotëm që ka ndodhë në qendrën e kulturës? Unë vetë që të thëtë me asë sa kom informacion, përshka këse s'kam qenë prezent dhe unë dëgjova që në momenti ku ka fillu kuvendin në ndegës, ka fillu kryesuesi me propozu disa antarë komisionit zgjedhor, komisionit verifikuese dhe kandidus. Në momenti ku njerën nga pjesëmarrësit ka propozu kandidatin X, dy tre persona kanë insistu që ta zonë, nuk e diju në emre në personit në cilën ka qeni propozun, kanë tentu fizikisht me nalë, me apamëndësu, dhe të që ajme ka në komision verifikus ose në komision kandidus. Nuk jem për hirtë korreksis, nuk e di sakt, po parafrazoj në asë njërë nëse si më është raportu për këtë incident. Në momenti kur ka pas përpjekje që fizikisht ndalohet, ti pamësot dikuj, dhe më thonë marja pozicionit që ka qeni propozumë dhe ka më pasën përkrahjen e kuvendit për me këqen pjesë e komisionit kandidus ose verifikus, kanë tentu që fizikisht me anal me apamësu, për shkak se tendenca dhe përpjekja ka qenë që një grupacion i vogël, dështakës, njëri prej ty në dhe të thëtë është e rëndësishme të potencuat për opinionin Mitrovicës dhe nivel Kosovës, ka qenë 4 hen listë për asamblea dhe nuk ka rritë zgjedhjet e radhazi, edhe ka insistu me çdo kush që me një grup dhe të thëtë për rreth, që me majtë nën kontrol dhe nën diktat këtë nëndegë. Është e nëndësishmet për opinionin theksohet se nëndegë a qendër ka rrëth 1200 votus dhe rrëdhëmish kanë qenë dikon rrëth 300 pjesmarës që ka logikë që prej 300 pjesmarës dhe njëri lokalitet ku LDK-ja posedon 1200 vot atë marim pjesë do dhe numëri malë. Në momentin kur këta kanë po atmosferën interesimin e aktivizë dhe LDK-s nëndegën qendër për ndryshim, atëherë kanë inskenu, kanë shalë dhe kanë ofendu personin fjallë të cilët duke tentu ti pamunsohet dhe të thëtë marja pjesë dhe përgjësia e Komisionin Kandidusë dhe Verifikusë dhe më thanë që ma vonë ka pas një përleshë që fizikë. Zoti Peci, aty ka marë pjesë dhe një prej figura matë me pushtet në LDK-së, që është Zoti Abdullah Hoti, cili ka qenë kontributi ti në këtë kuvend edhe a ka qenë aj aty?
për hir të korrektësis, unë nuk e di, e di që... A ka qenë në momenti kur është për kandodër ekcesi? Abdullah Hoti ka qenë prezent në këtë mëndek, në cilësin e vëzhgusit ose të deligurit të kryesisë qendrore, nuk kom informacion në rrasa e ka qenë prezent në momentin e përblasës. Ma heret kemi biseduar edhe me kryetarin aktual të degës e Mitrovicës, zëri Safet Kamberin, për të cilin mendohet që dhe tjetë dhe kundër kandidati juaj. Realisht, ai nuk pranoj të flas në një vend ku do të flitë në dhe ju, e konsideroj se nuk jeni në një nivel. Ai po thotë që gorat, kuvendet organizohen në kuadrë të degës, cilin në udhe e qaj dhe ju akuma nuk jeni zyrtarisht kandidat. Si e vlerësoni, madje ai po thotë që incidentet është duke i prodhuar edhe shiku, duke aluduar në ju. Unë pajtona me zotin Kamberi që ai edhe une nuk jemi të njëjtit nivel. Po ilustroj një shembull, edhe para 4 vite ne kemi qenë në të njëjtin gola. Do thotë gola për kryetar të LTK-s Mitrovicë është zhvillu me stymit dy personaliteteve, edhe unë ka marrë 27 vota në atë kuvend, edhe ende pa u bo publike, do thotë komisioni verifikus, jam ngrit edhe i kumuru fatë dhe sukses në thejësin e LDK-s. Do thotë kjo është njërën për argumenteve pse na nuk jemi, do thotë, njëjtë, edhe përbollë nuk jam një intervjisë, do më thonë mundet me këshku kjo e curi, po edhe në përbollë, a i din mungesën e kapacitetet dhe ngathësive që i ka dhe ka fështirë mu përbollë me mund. Pas gorës. As ma te për që unë e gjithëherë flasë me gjuhën argumentit. Pas gorës, në rast se ju do të humë ditë gorën si ma herët, a do të jashtrini durën zotit Kamberi, pa, për shkak se ai... Unë e kom demonstru, unë e kom demonstru. E ka thonë që nuk do të bëndë me ju. Ai nuk e bëndë për shkak se shkurë ngëtsia ti edhe në të gjë, barra dhe përgjësia kryesore, për shkak se në vitën demokratike të Kosovës, unë jam antarësu në shkurtin e vitit 1998 si 16 vjeqarë. Pre vitit 2000-2001 jam aktiv. Për 18-19 vite, ka pas gara rivalitetin nga më të ndryshme në LDK. LDK-ja e grushtave dhe të të është instalu për i Zotit Kamberi. Asë një herë nuk ka egzist, për 20 vite në LDK në Mitrovicës nuk ka ndonë një përplasje tjetë. Përgjësia ekskluzivisht i atribuohet atij si kryetar për organizimin e DOP, po jo vetëm organizimin e DOP, po tendencën për me manipulu procesin. Ka tentu në çdo ndeg, në çdo lokalitet me manipulu procesin, edhe në momentin kur e ka pasur që do të thotë ka humbur në ndegën Ura Gjakut, e ka humbur në ndegën e Zveçanit, e ka humbur në ndegën e Bojrit, e ka humbur në ndegën e Dykorrikut, e ka humbur në ndegën e Iliridës, që deri tash raporti i forcave dhe numri i delegatëve që kanë përfundu, furnimet janë 32 për Fatën Pecin edhe 3 janë për Safet Kamberin. Momentin kër e kanë kuptu që nga 32 plus 15 potencialisht që do të vishin për krahin time nga nëndega qender, atëherë ata kanë inskenu, kanë shohë dhe kanë ofendu edhe kanë nëzitë një përplasje tilë me synimin e njëjtë me shfresën që nivelli qendrore anullon procesin zgjedhor në Mitrovicë e aj me i shiju edhe pak ditë ose javë në kryet LDK-s në një proces që ja ka qitë faqen e zezë vetës edhe LDK-s në tërgjës. Zoti Peci, në garat për të zgjedhur në nëndeg, po ka incidente që ku po eskalon dherën në grusha. Qka pritet më bo në kur është gara për degën, që do t'jeni ju edhe Zoti Kamberi, a mundet me u përsërim dhe një skenar që shka ndodhë në LDK ma heret në një skenar me karike? A keni frikë se mund ndodhë dhe ajo? Domenin e natyres time nuk është asë një herë që me izgjith problemet e asë rivalitetet në këtë formë, do më thonë për klasis fizike dhe kjo asë një herë nuk ka ndodhë me mund kalume, në asë nuk me ndodhë asë një herë. Kryetari aktual, Nikje, Safet Kamberi, ka sulmu fizikisht para disa mujhve njerin prej ish antarve të Lidhës Demokratike të Kosovës në mbledhën e kryesisë së degës. Kështu që logjikën e grushteve, logjikën e përplasjes, ai e ka instaluar në Lidhën Demokratike të Kosovës, po mendoj që i ka, do të thotë, ditën e mbrëmë dhe momentin e fundit se në asnjë variant, në asnjë konstelacion, ai nuk mundet me përfundu si kryetari i LDK-s në Mitrovicë. Zoti Beci, faleminderit për këtë intervistë mobile dhe mjaft spontane. Faleminderit për interesimin e juaj. Të nderuar shikues, ishim me njërin prej kandidatëve për kryetar degës në Mitrovicë, pas një incidenti që ndodhi në garën në një prej nëndegëve, ne do të cilim detajet e reja nga këtu ngjarje dhe nga Mitrovica. Faleminderit.